Deputeti Tom Doshi ka lëshuar akuzat të reja ndaj kreut të kuvendit Ilir Meta. Pas durimbamit dhe Mark Frokut, Doshi ka përfshirë këtë herë edhe babain e Ilir Metës, duke pretenduar se ka lidhje me skenarin e eliminimit të tij fizik. Në rrjetin social Facebook, Tom Doshi ka shkruar se babai Ilir Metës ka kontaktuar shtetasin Petrit Çinari, një ish oficer të specializuar si snajper për ta vrarë. Gazeta Shqiptare.com ka arritur të zbulojë të vërtetën e kësaj deklarate, e cila rezulton një tentative dështuare Doshit. Snajperisti Petrit Çinari rezulton si person me probleme mendore dhe sipas familjarëve të tij që nga viti 2010 ai është i paaftë për të punuar. Çinari është kontaktuar edhe nga gazetarët ku ka deklaruar se nuk mban mend asgjë dhe nuk di të ketë shkuar në prokurori apo të ketë takuar Ilir Metën apo babain e tij. Gjendja e tij shëndetësore vërtetohet dhe përmes një kartele mjekësore të lëshuar nga autoritetet përkatëse. Në certifikatën e lëshuar nga mjeku specialist në treshkurt të këtij viti, thuhet se Petrit Çinari vua nga çrregullime psikomotore dhe psikotike, fillim demence. Familjarët deklaruan se Petriti është diagnostikuar me këtë sëmundje që prej vitit 2010.